Surfi është një pasion që nuk njeh limite. Kështu, rreshtet e dendura të shiut dhe deti i trazuar nuk i ka penguar këta të rinj të zgjedhin Durrësin për të ushtruar sportin e tyre të preferuar. Përgjegjësimi i motit nuk është bërë pengesë për ta, të cilët duket se kanë të vështirë të ndalojnë, ndërsa kanë tërhequr edhe vëmendjen e kurioztarëve. Surfi është përhapur vitet e fundit edhe në vendin tonë, ndërsa nuk mungojnë as të rinj shqiptar që e ushtrojnë këtë sport në vende të ndryshme të botës.